Tolerime, stadiume Bosch, 22:01, zonja zotëri, jemi në procesin sportiv në një thënë për të mos humbur as një sekond. Me Lorenz Jeminin. Jemini mbroma. Mbroma. Si është gjendja e gjyqtarit shpejt, lutem? E mirë është. Ka pasur 3 qepje, por që është stabilizuar, fola në telefon, kështu që është okay. I tronditur është, por që s'ka rrezik për jetën, kjo është. Me Eni Ferhatin, gazetarin tonë i cili ka ndjekur këtë ngjarje nga moment të rejat e fundit Eni. Të rejat më të fundit ka nisur një tim nga policia e shtetit në bashkëpunim edhe me prokurorinë e Vlorës, por momentalisht ka një problem që është hasur nga uniformat blu për shkak se në stadium mungojnë kamerat. Një dhënë e çuditshme për faktin se si ka mundësi që në vitin 2018 një stadium të rëndësishëm ku zhvillohen evente sportive dhe stadiumi flamurtar le të themi që është diku modern, pasi është rikonstruktuar kohë të fundit. Kamerat janë, po diçka me serverin qendror më me sa informacion kam, për shkak se para disa më saktë para fiks 2 vitesh ka patur një ngjarje aksidentale në stadium ku një tifoz humbi jetën për shkak se u rrëzua diçka e tillë dhe që në atë kohë prokuroria ka marrë serverin e kamerat filmike dhe më sa duket nuk e ka kthyer më, po është besoj edhe pjesë e klubit që nuk ka marrë masa për zëvendësimin e hard diskut apo DVR-s siç njihet ndryshe, por besoj që në ditët vijim do të kemi një zbardhje sepse kjo për mendimin tim është një ngjarje e rëndë, është nëse gjithë fjalët e arbitrit qëndrojnë, sigurisht do të verifikohen, kanë marrë disa persona në pyetje. Kemi të bëjmë një goditje për shkak detyrës dhe kodi penal parashikon një dënim deri në 3 vjet. Kështu që është për tu parë diçka. Patjetër është. Por gjithë ju dashur miq që ndiqni sportin vetëm nëpërmjet procesit sportiv, bëhet fjalë për ngjarjen e rëndodhur dje në stadiumin e Vlorës, ku një gjyqtar i këtij takimi, njëri në krye detyrës, është goditur, se thjesht thot miku jon në përfundim të ndeshjes. Por vazhdojmë, kemi një mik veçantë i cili rikthehet, profesor Kabo. Mbrëma. Mbrëma profesor. Mbrëma. Çfarë bën më shumë përshtypje nga këto 3 elementë të kësaj jave që ne kapëm? Stadiumet Bosch, tolerimet apo dhuna? Është vërtetuar ajo që ne kemi thënë prekohesh, gara ka humbur. Gara ka humbur dhe thot profesor Kabo, i cili qëndron me ne dhe ju më dërgoni direkt pyetjet për profesor Kabo. Kemi drejtuesin e më të lartë arbitra, presidenti i shoqatës arbitre, zoti Kastrati, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Çfarë po ndodh me arbitrimin me një fjali në Shqipëri? Si kemi këto me arbitrimin? Ose sa ndihet ai, si thua, le të themi fajtor në thonjza për ndonjë situatë pa këndshme të krijuar sidomos në javën e fundit? Tani, si gjithë shoqëria jonë, ne jetojmë në një shoqëri dhe arbitrat nuk mund ndikohen, nuk mund të rrinë pa u ndikuar. Është dialektike që të jetosh në ai ambient dhe mos ndikohesh nga ai është e pamundur. Është e vërtetë. Okej, ecim. Viola Spiro, rikthehet mbas do kohësh, prezantuesi. Po rikthehet pas do kohësh. Po realisht s'më keni ftuar, keni kohë pa më ftuar. Po pra ne kemi munguar gjatë, se s'kemi ftuar ne. Angazhimet e tua s'kan lëndë. Nuk ka ardhur mua më përpara. Prezentuesja simpatike e dal nga kjo shtëpi, po që zemrën e ka këtu besoj. Jo, sigurisht edhe sa po kam hyrë kam shumë nostalgjike, po pyetja edhe te grimi me radhë, sigurisht ty të parin, po edhe të gjitha punëtorët e tjera ose pjesë të stafit, se ku janë, ku s'janë, dhe sigurisht jam nostalgjike, është... Si është kjo eksperiencia Europa Ligës? është një event ndryshe dhe është një ndër... Më thënë, eksperiencat vazhdojnë më shtohen edhe vitet e fundit kam folë për kampionatin shqiptar, Europianin dhe së fundmi dhe Europa League. Nuk është Champions Liga, po sigurisht është eventi dytë më i rëndësishëm, klube të rëndësishme dhe finalja besoj do të jetë shumë e bukur, Atletico Marseille. Do vazhdosh gjatë ti je prezantuese lidhur me sportin apo keni plan në një ide, një dëshirë tjetër? Jo, unë kam deklaruar që nëse do të jem pjesë e prezantimit ose televizionit do të jem gjithmonë për sportin, nuk kam eksperimentuar në asnjë fushë tjetër të prezantoj spektakle. Lumturinë si futbolli me pak fjalë, le ta themi. Sporti, okay, sporti. Rikthehet dashur miq Joana, si kemi bërë këtë ngatuar. Grabollin. Pse rikthehet ajo? Sepse ju nëpërmjet klikimeve tuaja keni kërkuar dhe nga që ne jemi shumë demokratik, jo plotësojmë dëshirat. Po edhe mëse Manush. Një javë me dyndje, komente pozitive dhe mësej që ke për të patur dyndje në Instagram. Si e pate, sa shkove? Arita, goxha, dhe shumë komente, pa. Ka filluar edhe duke më përqy sporti, këtë javë kam filluar duke ndjekur trejat sportive, dje realin, normal. Shepra, dal nga dal, po... Po, avash. Redi Jubi dhe Gzim Sinemati. E nisim nga ty, Redi. Ishte javë të vërtet me probleme. Ishte një javë me probleme, mbase jo të paralajmëruara, por që mbase edhe priteshin në këto javë në fundit. Janë ngushtuar shumë gjërat, me mënyrë se si
se si është organizuar gara jonë, do të me çfarë niveli kemi në garë, pritet që ndodhen, po të ndodhen të gjitha në të njëjtën javë, kjo ishte e papritura, sepse mbase po të ishin të shpërndarë në javë siç ka qenë deri tani, sepse ne kemi pasur probleme gati çdo javë me gjërat. Megjithatë, do të thënë, për mua bëhet shumë e vështirë për të parë ndeshje të tilla dhe për të bërë komente teknik të ndeshjeve të tilla, sepse të zhveshin nga çdo gjë, sepse janë ndeshje që janë shumë kollaj të dallueshme që nuk është ekipet po japin, po themi maksimumin, dhe ky është epidemi, po them, pra nuk po japin maksimumin për të shkuar në fund ndeshjes. Sinemati, më shumë njerëz në studio televizive, ka parasysh gol pas goli emisionet e Supersportit, se sa në stadium. Që ndjesi është? Edhe në rastet ku s'ka dënuar, kur nuk janë stadiume dënuar. Se mirë kjo Partizani që... Në fakt, këre stadiumeve është fenomen më i hershëm, që janë bosh. Edhe tolerimet her pas here ka pasur. Ajo që na bën më të ndjeshëm është dhuna fizike ndaj arbitrit. Por ama vim nga një situatë që ta sjellë dhunën ndaj arbitrit, sepse më përpara kur nuk ka dhunë fizike ndaj arbitrit, është vetë arbitri, me mënyrën se si arbitron, që shkakton dhunë ndaj ndeshjes, ndaj rezultatit, ndaj skuadrave. Kam përshtypjen që janë të lidhura, në është një rreth vicioz. Neve bëjmë alarmin vetëm kur godit arbitrin kokë, po harrojmë që i goditje i kryesor është futbolli. Në futbolli. Atë debatin me Violen e konsumojnë direkt apo geci? Ja, më Viola më shaka. Ja, debatin konstruktiv, se jemi kolektiv. Më mendja që Violet mendoj ashtu, kam përshtypjen që tani dhe shumë njerëz. Debati është simpatik, ju dini që Viola është tifoz e Shkënderbeut. Jo, ajo që thot Viola kështu, thonë shumë njerëz domethënë që kujdes juve pse nuk e doni Skënderbeun. Kam përshtypjen që ata që kanë folur për Skënderbeun, kur Skënderbeu ka pasur vesë dhe kur Skënderbeu nuk ka qenë i ndershëm fush, e kanë dashur më shumë Skënderbeun se ata që bëjnë sot sikur e duan. Sepse do vi një situatë dhe do shikosh domethënë çfarë praktikse do ketë për Skënderbeun, do ta duan vetëm korçarët dhe tifozët. Edhe do ngelet klubi. Po, prandaj unë jam ndër ato të hershme që e kam dashur edhe... E kam dashur... Puna është ta duash sepse ishte një vlerë, u krijoi një vlerë, ishte futboll, ekip që luajti futboll, edhe sot mirë ata domethënë që me të vërtet duan domethënë dënim kapital, sepse është dënimi vetë futbollit. Jo, sigurisht që mua më vjen keq për Skënderbeun dhe isha duke ngacmuar pak më përpara gëzimit që nëse është krijuar një turnaj e madhe që është folur, sigurisht që ka ardhur e pak nga Shqipëria, po s'besoj se është ndër faktorët apo është një dokument, është futur në dokumenta se çfarë flitet në mediat shqiptare. Megjithatë, sigurisht që më vjen keq, nuk mund ta imagjinoj që të zhduket plotësisht Skënderbeu dhe sigurisht që edhe javën e fundit duket është një degradim, nuk ka se si dhe vetë lojtar është e sigur që nuk do të jenë më të motivuar nëse do të penalizohen në atë gjendje. Ne tifozët që janë në pakicë ose janë duke rënë sigurisht, pas Skënderbeu fitoi dhe tifozëllok dhe nga skuadrat ose të paktën nga sportdashësit e tjerë, unë do vazhdoj ta ndjek, sepse unë e kam ndjekur dhe kur nuk luante në superiore, kam pas stadiumin, kam afër shtëpisë dhe kam dëgjuar ato të fishkëllima gjëra, do të thënë jam rritur me atë atmosferë, gjithsesi më vjen shumë keq, uroj të përmirësohet gjendja dhe të mos ndodhi më asnjëherë për një ekip shqiptar ose të mos jetë shembulli i parë Skënderbeu, sepse është për të ardhur keq për të gjithë ekipet e tjera shqiptare. Ne shtuar tifozët për Korçën, tifozët, gocat që janë tifozë me Skënderbeu. Nëse nuk kanë, besoj do të kenë një lidhje me Korçën. Më parë na vini nga Partizani, tani vini nga Korça. Ja ku kemi tjetër tifozë të Korçës. Çfarë ndodh kështu? Jo, se di ndoshta kanë prejardhjen ose origjinën. Është e zakonshme që të gjitha vajzat do të thonë futbollistke Korça. Kë njifje ti ke Korça? Ti kishe shok. Kë? Jo, nuk kam shok. Ma shok, do të thënë mos i pëlqej më shumë kjo Korçajo i çfarë dhe tani janojnë të gjitha nga Skënderbeu. Ka mundësi. Okej. Femrat janë domethënë të lidhura shumë me pozicionin që mbajnë skuadrat. Në kohën e Redi Jupit kanë qka pas femra që ishin me Dinamo. Ose Dinamo. Mos ta kujtohet Kokci. Ja, ta thot Redi për shembull, ka pas vetëm pak tifoz ka pas Dinamo, ka pas femra tifozë. Manush, memoria nuk e ke shumë gjatë. Ti na ke sjell arbitrin në 2002-shin. A ke sjell ti arbitrin spanjoll? E shikoj ti. Patjetër, është vërtet, u Dinamo Tirana. Po. E harrove ti? Se harroja sa dini plot me ferma. Se harroja ti. S'ma merr më kishin ardhur për ty atë. Por as për mua, po, e kupton? Po kishin ardhur për Dinamo. Stadiumi plot i era sa i kohë. Po si shke punë 10 vjet në stadiumin fare. Po ku di unë? Jo, nuk ka 10 vjet, janë çim më tepër, janë 16, po. Kronika tona, kronika për tyr në atë që ndodhi këtë javë, më me detaje pastaj me diskutime të ndezura. Na ndjekë.
java e 32, ose java 0 e kampionatit shqiptar. Duhet jetë fundi atraktiv, aty ku rivaliteti mes ekipeve arrin majën për objektivat e një sezoni të gjatë, por në fakt nuk është kështu. Në fush kemi arbitra të rrahur, kemi president që kërkojnë ndihmën e prokurorisë, kemi federat që bën thirrje për të çuar në burg agresor, kemi arbitrime të dobta, stadiume të dënuar, lojtarë që humbin motivin për të luajtur, edhe pse janë brenda objektivave. Trajnerë që edhe pse janë duke dalë kampion kërcënojnë me dorëheqje, të tjerë që ofendojnë në mënyrat më të paimagjinueshme, dhe në fund stadiumet bosh. Është ajo që përmbledh gjithçka kur mungon më pak se një muaj deri në përfundimin e kampionatit. Disa mund të thonë se në kampionatin shqiptar ka patur edhe më keq. Ndoshta, por më keq se stadiumet bosh nuk ka ku të shkojë. Kjo është fatura e asaj që po prodhojmë. Këtu asnjë nga ata që garojnë nuk ka respekt për tifozin, për garën. Kampionati duket sikur luhet vetëm për të bërë detyrën dhe për të debatuar në studio. Këtë javë është e vështirë të gjesh kush është më i rëndë. Goditja e një gjyqtari apo tallja që bëjnë ekipet dhe lojtarët në fushën e lojës. Edhe ajo është një dhunë në të veten. Një arbitër goditet në Vlorë dhe të gjitha palët kërkojnë prokurorin të ndërhyjë për të gjetur fajtorin. Acarimi ka arritur në kulm dhe klubet po shkojnë deri në kontaktin fizik me gjyqtarët, edhe për një faull të rëndomt. Gara gjithsesi do të vijojë. Ndoshta të gjitha çfarë ka ndodhur dhe do të ndodhi në pjesën e mbetur do të harrohen shpejt, siç ndodh çdo vit. Edhe 4 javë duhet për të mbyllur një sezon që nuk mund të zbukurohet nga shitja e 1 apo 2 lojtarëve. Për sa kohë tolerimi dhe dhuna jetojnë midis nesh në stadiumet bosh. Profesor Kabo, ditë jo të mira për futboll. Po si që thash në hyrje e prej kohësh kemi thënë që gara gjithmonë më tepër humbte besueshmërinë. Çdo të thotë që një garë të humb besueshmërinë. Do të thotë që fair play mos jetë prezent në fushë. Do të thotë që besueshmëria e palëve duke filluar nga ajo që organizon garën, siç është federata, instrumentat që ajo përdor, që është gjykimi, komisionet e etikës apo komisionet të tjera. Të humbi gjithmonë më tepër besueshmërinë. Në fund fare vjen një pikë e nxehtë ku publiku nervozohet. Shpesh nga rezultatet e papritura, ose nga mungesa e seriozitetit të lojtarëve me fanelen. Ndonjëherë për gabime subjektive, me apo pa vetdije të gjyqtarëve. Kur vjen fundi, si ta Redi, gjithçka shtrëngohet. Dikush do të përgatitet të marrë valixhet për zbritur në një kategori më poshtë, dikush humb gjithë sezonin duke menduar se do të shkonte në Europë. E në përfundim, ky nuk është kampionat. Në qoftë se në 5 stadiume vetëm në njërin luhet me tifoz, pyetja që shtrohet është pse luhet futboll? 200 pezulluar, duhet thënë, 2 stadiume ishin pezulluar. Po pse luhet futboll në Shqipëri? Duke se ishim shumë, Laçi po, Partizani me Durrësin këtu, Kamza me Gjirokastër bosh ishin ato apo jo? Pse luhet futbolli? Qartë. A luhet për spektator? Po, sigurisht, edhe publiku mund ta tejkalojë një armasën. Edhe mund të shajë në një mënyrë të tillë që është jo etike. Po dhe në një stadium italian i kërkojnë ndjes telespektatorit, thuhet vaffanculo. Po nuk zbrazet stadiumi javën që vjen. Sepse dëmtohet ekonomikisht klubi, dëmtohet dëshira e njerëzve për të shkuar. Tashi tifozët, kur vinë që ekipi ka rezultate, bushet stadiumi. Pastaj njëherë dënon federata, njëherë i thot policia bjerë kartën e identitetit, njëherë tjetër nuk e lënë sepse goditet me gur nga jashtë, jo po ju goditet dilni. Pra, po ta shikosh historinë e këtij kampionati, ka pasur ulje, ngritje, ondulacione të tilla që marrëdhënia fush, sportdasësh, garë nuk kanë funksionuar brenda një normaliteti. Garët e edhshme a bëjnë tifozat e Tiranës e Partizanin, as bën kush. Madje kanë bërë garë dhe kur janë përjashtuar, nuk janë pranë në stadium, veç e kanë parë në ekrane dhe kanë bërë garë. Por ama një stadium i mbushur dhe spektator nxit që të luhet. Elementi tjetër është, nëse futbolli dytë të rritet për të kapur nivelet europiane, po gjykimi arritet për të kapur nivele europiane? A është në gjendje të mbaj trysni, një nga kushtet në sociopsikologji,
kur të rekrutojnë në punë është, a punon do të në trysni? Po kjo është thjesht gjyqtar, që në fraksion sekonde të shmangësh emotivitetin, të drejtohesh nga profesionalizmi, të bësh fair play dhe të japësh vendime të pa kontestueshme. Unë nuk them se nuk mund të gabohet, por në qoftë se brenda një të garë, për të njëjtën situatë të ngjashme, në njërin krah je më katolik se papa, dhe nga ana tjetër je blind, një i verbër që nuk e shikon, kjo iriton. Gjithsesi, unë publikisht distancohem nga dhuna ndaj gjyqtarëve. Në qoftë se nuk ka sistem që mban drejtësinë kudo, në drejtësinë juridike, në drejtësinë sportive, atëre gara ka mbaruar. Le të luajnë me njëri tjetrin. Unë nuk mund të pranoj, me gjithë respektin që mund të kem për një drejtues ekipi, për kontributin e tij, ke flamurtari dhe ka partizani, që ta kapi kamera dhe të flasë në atë mënyrë, ma falë, çfarë edukate i jep ti sportistëve të tu? Kur ti flet ashtu? Kur ti shan ashtu? Po sportdashëve të tu? Pse kush ta kishte fajin ti që nuk po shënoje? Ai gjyqtari ta kishte fajin që nuk po shënoje. Po nervozizmi që keni futur. Dhe ngjarjet nuk ndodhin në një ditë. Më vjen keq që flamurtari nuk e kuptoi ka herët që po shkiste. Po i humbte ndeshjet një nga një. Dhe gjithmonë mendonte se në fund të bënte kthesën. Kështu ndodhi vjet me Tiranën dhe pastaj kur ra kategoria, të gjithu përlotën dhe thanë çfarë ndodhi? Ku ishim ne? Kjo mund të ndodhi nesër me Vllaznin. Prandaj, në qoftë se lufton, edhe në qoftë se s'merr maksimumin, fati është prapë me ty. Dhe rasti tipik ishte i Kamzës. Ndeshja Kamza me luftëtarin ishte model i një gare deri në sekondën e fundit dhe të një gjykimi të jetë profesional. Do analizojmë, po ndalojmë një sekundë me zotin Kastrati. Kapëm 3 momente me ndërhyrjen e profesorit. E para njërë kjo dhuna që ne jemi kategorikisht kundër dhunës, çfarë do lloj ta ketë origjinuar atë. E dyta, sa influencojmë ne me këtë mosmbajtjen e trysnisë? Ju thatë në fillim të emisionit, dhe është e vërtet, që jetojmë në një ambient tillë ku ka shumë trysni. E vërtet, po nuk duhet jetë justifikim. Jo, mirë. Dhe e treta, qa politike ndjekim ne në këto dënimet në rastet kur dënojmë tifozërit për mos hyrë në stadium? Më jemi eksesiv, jemi të egzageruar, mos duhet të ndryshojmë që këtë lloj politike? Zoti Kastrati. Të treja këto dal nga dal dhe... Jam shumë dakord me profesorin për sa i përket opinionit që ka krijuar të drejt për përgatitjen e gjyqtarëve nga ana psikologjike për t'i rezistuar dhe për t'i përballë me burrëri, më them me plot fjalë, jo për luftë, po që t'i përgjigjet çdo presioni psikologjik deri dhe fizik për mos të nënshkruar ndaj zbatimit të rregullores. Ne në punën tonë kemi futur dhe përgatitje psikologjike, por duhet thelluar akoma më shumë në këtë drejtim. Punohet në mënyrë sistematike, mund të them me bindje, që është një staf i plot ku paktën në Shqipëri që janë specialistë mirë të fushë gjykimit, janë afruar, janë trajnuar në FIFA, në UEFA. Jamini e di, gradualisht do përmirësohen dhe me këta tjerët që vinë, do me thënë nuk do t'i lem pa afruar gjithë ata që meritojnë, s'kemi lënë njëri nga ata që presupozohet që kanë formimin e duhur për të punu me gjyqtarët. Janë afruar dhe mbështetur dhe financiarisht. Kjo në sajt të shoqatës dhe bashkëpunimit në institucionet e federatës, pasi ne financohemi nga federata, sepse në këtë shoqëri që jetojmë ne, sikur të kishim edhe një sponsor që do ishte mirë, do paraqikoshim 100 herë më shumë. Fillimet tona kemi pas Birrën Norga. Dhe ai kishte një ekip, u bën nami dhe ishim detyruar që të shkëputeshim. Kështu që
financusi jonë i vetëm, si shoqata është institucioni federatës, ku ne aderojmë si antarë të saj. Dhe bashkëpunojmë duke u shërbyer gjithë klubeve. Por, a ka gabime? Ka gabime. Dhe do të ketë gabime, por ti minimizojmë. Ti minimizojmë në mënyrë që mos t'jemi në këtë situatë që është krijuar me drejt dhe pa drejt. Por duhet marris gjithse kush pjesën e vetë. Pa tjetër. Organizatorët janë klubet. Nuk do të heqin përgjegjësinë as ne. Duhet krijojnë kushte komode që gjyqtarët të gjykojnë sa më lirshëm dhe mos bëjnë. Në Vlorë, për shembull, zoti Kastrati, në Vlorë, ku se doj? Çfarë ishte që origjinoi këtë gjë në Vlorë? Si mendon? Të them drejtën, u befasova, sepse të paktën kam shkuar shpesh herë me që unë banoj në Fierë dhe kam parë ndeshjen në Vlorë. Edhe arbitrat një fyrë se janë nga Fieri, arbitrat janë të kolegjumit. Janë të kolegjumit Fierit. Dhe të them drejtën, dhe që të tre janë me origjinë nga Vlora. Interesante. Janë njëri nga Taragjasi, njëri nga, do të them, me origjinë familja të tyre se vetë janë lidhur e rritur në Fierë. Origjina vlen shumë. Edhe Sinua, edhe ai tjetri Grabova, të katërt bile, mund të them. Edhe njëherë që largoj paragjykimin e gjithë tifozëve dhe sportazhëve. Them drejtën, me që ishin fjerakë, i kam porosit para ndeshjes, keni kujdes, keni mundësi mos shikoni fanellat, kush është Vlora dhe kush është Shkodra, sepse të dyja janë në luftë për secili për motivin e vetë për të realizuar. Prandaj, porosit do me thënë tjetër, që t'jenë qartë gjithë ata që aludojnë, se mund të ketë porosi që të fitoj këtë, absolutisht. Dhe në vazhdim bisedës që kisha, nuk kam parë në njëherë të paktën ke administratori i Vlorës në një rast të tillë. Se si doli nga natyra. Në fakt, edhe ne njohim Sinanin për të përmbajtur. Por, është e çuditshme. Tani, që të kthejmë këtu dhe arsyeja që unë kam marrë, unë them që të rezistojmë dhunës psikologjike. Patjetër, patjetër. Po, dhuna fizike është e papranueshme. Kjo që ka ndodhur është e vërtet, dhe absolutisht e vërtet. Dhe organizatori i kësaj ka qenë administratori i klubit. Okej. Manush. Ferati shpejt pastaj me rregjet e gëzimit. Mora indicie nga debati që zhvillua këtu. Si mos t'jenë gjyqtarët në trusni dhe në dhunim psikologjik, kur ti sa hyjnë në stadium, ne për shkak se profesionit si gazetar kemi akses dhe hyjmë edhe në fush, shefën korridore, lloj fytyrash, pa një mjet identifikimi që nuk e di se çfarë janë. Mjafton qovësh tribunat sot. Unë ndjek shumë takime. Kush faj policisë? Nuk është vetëm pjesa policisë, Manush, është federata. Kjo që thot Ferati është problemi i madh sa stadiumet. Kur vjen puna që do të penalizohen klub, përgjegjësi kryesor është organizatori. Ai fret policinë, ai bashkëpunon me policinë, kupton, dhe është përgjegjësia direkte e organizatorit. Çdo ngjarje që ndodh. Me ligjin e ri policia e shtetit, një pjesë detyrave ja lën dhe shërbimit policisë private. Që do të thotë, janë këto struktura përgjegjëse për mbarvajtjen e sigurisë stadium, ndërsa policia është për pjesën tjetër nëse ka ngjarje apo vepra penale. Dua të them mjafton të shikosh tribunat sot nëpër stadiumet tona, shef ca njerëz aty me precedent penal që ne i shohim që ti thuç ç'a lidhje kanë këto me sportin. Kupton? Dhe këto njerëz kanë mundësi të zbresin më pas edhe gjatë pushimit të ndeshjes që shef nëpër korridore. Ç'a është kjo? Në një lloj mënyrë është presion ndaj gjyqtarit. Ka informacione të sakta po kush e ka goditur gjyqtarin? Di tani apo akoma po jeton policia Ferati? Po janë dy persona që paktën nga kontaktet që unë kam pasur me drejtues policisë Vlorës thonë që po punojmë dhe i kemi identifikuar, por po presim të sigurojmë prova të tjera për t'i arrestuar. Sepse u hapën lloj zërash, po s'ka lidhje me administratorin, janë dy persona të tjerë pra. Tani flitet që janë dy persona që kanë shoqëruar administratorin, po kjo mbetet për të verifikuar. Do të thotë do presin policinë. Tani ne kemi personat zyrtar, janë delegati vëzhguesi i ndeshjes dhe arbitrat e ndeshjes. Këto janë personat zyrtar që ka çuar institucioni. Zyrtarët e ndeshjes. Dhe relacionet e të gjithë personave zyrtar konkludojnë që organizatori i kësaj ngjarje është zoti Idrizi, që unë jam befasuar sepse kam qenë ndeshjet e tjera, bila i ka frinuar tifozët e tjerë dhe s'ka ndodhur ndonjëherë në gjë e tillë. Ka pas raste që edhe mund të ketë pas gabime më të rënda edhe s'ka ndodhur asgjë. Jemi ndërkohë, komisioni pritesh të merre një vendim, po e kanë
i disiplinës e kanë mbyllur mbledhjen pak më parë dhe nesër do shta merret vendimi, nuk e di nëse ke di një Tani, ato është një komision tjetër, patjetër. Juridik që nuk ka lidhje fare me arbitrat. Pyeta nga që... Por që ata mbështeten me relacionet e zyrtarëve të ndeshjes. Okej. Hym te kjo ngjarje e Vlorës. Situata nuk është kaq e thjeshtë, Manuze, nuk është e shkëputur, domethënë. Kjo është çështja, në kuptimin që këtë nuk mund ta gjykosh në vete, po themi, ose të bësh një koment në këtë ndeshje në vete dhe në atë që ndodhi aty. Është vërtet, ne në fakt e shkëpusim dhe dënojmë dhunën, po ka dhe ajo origjinën e saj. Ka një origjinë që neve kemi shpjeguar dhe kemi folur gjatë për të. Kjo është një akumulim që është bërë, sepse unë do flas dhe për flamurtarin dhe për sezonin që ka pasur, po themi, mendimin tim personal për atë dhe çfarë mund të bënte dhe çfarë bëri, dhe çfarë fshehin ata nëpërmjet kësaj që bën. Por duhet jemi ndershëm që flamurtari nuk është se ka qenë i favorizuar gjatë këtij viti në gjykimet që ka pasur skuadra. Kjo është në fillim të kampionatit deri tani. Favorizuar është egzageruar, po ka qenë i penalizuar. Ka qenë i penalizuar, po nuk do ta thoya direkt, ja e the ti më mirë. Sepse për ta thënë duhet kujtosh ngjarjet me radhë pasaj, duhet gjithë rastet në të cilat skuadra është penalizuar. Dhe më shumë se sa e penalizuar direkt, po themi, në raste që janë disa që mua më kujtohen, ka qenë, po themi, në mënyrën se si është gjykuar gjatë gjithë ndeshjes skuadra flamurtarit. Dhe kjo ka bërë që të jetë akumuluar situata dhe të kenë ardhur në këtë ndeshje në cilën flamurtari, të them drejtën, luante shumë, për fajt saj luante shumë. Po se këtu do të ndaloj rreth një sekond. Këtu vjen lojtarët, dalin me një lloj fair play nga stadiumi, domethënë nuk s'është kjo ngarkesë ke lojtarët, ata japin dhe dorën arbitrit. Manush, flamurtari ka reaguar për një sezon të dështuar. Është akumulimi dhe për një sezon të dështuar që ata kanë pasur në vitin 2017-2018. Qartë. Për fajt të tyre, dhe për fajt të gjykimeve që nuk kanë qenë në favor të tyre. Dhe për fat keq, në futbollin ton, kur këto gjërat janë të ngatrohen pasaj, është shumë e vështirë të bësh dhe një analizë. E vërtet. Por në çdo analizë që të bëhet, në çdo rast, domethënë edhe me gjykime kundra, flamurtari nuk ka pasur një sezon të mirë, sepse ishte skuadra që domethënë po themi deri në janar ose deri në shkurt ka qenë në pozitat e Kuksit. Pra nëse Kuksi sot është në pozitat komode, po themi, që pret fundin e kampionatit me dërimin e Skënderbeut, po themi do të luajë Champions League, është 10 pikë shkëputur nga skuadrat e tjera. Është qetë komode. Ka shumë i qetë në këto pozita ishte flamurtari. Pra flamurtari ishte në këto pozita, ishte shumë i qetë, pra që i blinduar vendi i dytë për flamurtarin. Madje që skuadra andi Skënderbe, po themi. Kurse sot, në këtë ndeshje, flamurtari po luante shpresë, po mbante shpresë e ndezura për të luajtur si skuadra e 4, po themi, për të futur në Europë. Dhe theksoj edhe një herë, në këto situata flamurtari ka dhe për demeritat saj, edhe për mangësitë saj, dhe për një sezon jo të mirë që ka bërë, por edhe për arbitrimet të cilat nuk kanë qenë tani, ta ndash tani, sa ka qenë pjesë e arbitrimit dhe sa ka qenë pjesë e meritave teknike të tyre, tani kjo është një çështje që është shumë e gjerë. Ama të shkosh deri këtu, sepse në vetvete kjo ndeshje ka pasur vetëm një penallti, po themi. Dhe shohim me Eminin. Po e them paraprakisht sepse Emini pastaj do të thotë teknikisht. Kjo ka pasur një penallti që jepi dhe siepi, po themi, që ishte e vllaznis. Dhe një faull i padhënë i flamurtarit, që mbase mund të ishte me karton verdh. Sepse gjithë ndeshja pastaj nuk ka pasur gjëra që ti të shkojë dhe të godisë arbitrin. Po them që është akumulimi i asaj se çfarë është bërë deri tani. Kastrati, po. Vjet re një dukuri e re. Cila? Nuk na vjen dhuna nga fusha. Lojtarët shikoni edhe në këtë ndeshje dhe ndeshje të tjera është shumë fair play njëri me tjetrin. Dhuna në vjen nga drejtuesit, nga bankinat, nga tribunat, domethënë edhe ndeshja që e qetë. Ka shumë vite që s'vjen nga fusha. Kjo është shumë e rëndë. Qartë. Por ju e pat bërë ndeshjen e Barcelonës me Realin. Po të kishe bërë ato gabime një arbitër shqiptar, sipas saj duhet ta kishin vrarë. Që lojën e parë. Skandal ishte arbitrimi e ke drejt. Janë gabime bardhëzi, jo gabime evazive që ishte si ishte. Atëherë atë duhet të kishim bërë për të gjallë. Po tjetër, këtu kemi një arsye mos o di Kastrati, ka diçka. Ma mund të rritë këtë e ka një gjë. Zim fal. Se është dhe nivelli futbollit. Gabimi i arbitrit atje nuk e sfikon gabimin e arbitrit tanë këto. Unë jam i kësaj ide që arbitrat që kemi neve,
nuk janë shumë të këqij se niveli i futbollit që kemi neve. Por problemi është që, dhe për mua nuk është e vështirë, ne kemi arbitra për të arbitruar nivelin e futbollit që kemi neve. Problemi është që gabimet e tyre, sepse të dëgjova me shumë kujdes përpara, jo gjithmonë janë gabime, po themi, teknike, janë gabime në cilat ata nganjëherë bëhen palë, dhe kjo irriton publikun dhe kjo irriton në skuadrat. Ai i Barcelonës dje, ai nuk u bë palë me asnjëri, ai gaboi. Pa i gaboj si këtej si andej, ati i rëshkiti ndeshje nga dora. Dhe ishi gabim. Tifozi Barcelonës, po a i gabojnë më shumë dëm të Realit. A i gabon të pa fund. A i bori i Barcelonës një faul skandalos. Po mirë më, penaltia e Marcelos ishe skandaloze. Se themi ne tani i gaboj pa fund, si shtot Lenci, ke Barcelona. Mos e ka përcen kufirin, në rrim brënda kufirit tonë. Nuk shkon me të shku ke Barcelona. Si kam diçka. Neve gjithmonë do më thënë jemi mësuar që nga të rejtë zvarë federata dhe nga qonë aty ku do ajo, me opinion. Edhe po ta shikosh tani për shembull, dhe një javë përpara, ju vërsulën gjithë Erion Braçës, donin ta nxjerrin pa tjetër që i kishte gjuajtur me çakmak, doli shoqata, dolën arbitra, ata që kishin fjetur dhe ishin vdekur fare, nuk dalin pras gjëra të mëdha fare, dalin vetëm sepse marrin urdhër që është Erion Braçë, është armiku i shefit madh, që gjithmonë krijon polemika dhe shigjeta me helm për federatën, edhe shpejt, domethënë t'i ulin figurën, t'i themi që është një nga njerëzit që dënon futbollin tonë. Tash i vim ke Sinani Drizi. Edhe Sinani Drizi tani thotë shkaktari kryesor i dhunës. Do të thoya që kam përshtypjen që kjo është që ke tepruar. Nuk ka shans një njerëz që të investojë për klubin dhe të kujdeset që të prishin ndeshjen me njerëz sa vet atje. Duket sigur jo. Do të thoya që kur tha zoti Tahir çfarë që duhet përgatitje psikologjike për gjyqtarët, do të shkakonte poshtë ke palët, ke klubet dhe ke organizatorët në ndeshje. Po psikolog duhet në federat, apo në federat jepen porosirat? Po dhuna fillon që lartë, një institucion. Kur themi që është ullë besueshmëria, nuk e kemi adhen ke palët, e kemi ke pala kryesore. Me të vërtet që federatat jep leket, po federatat nuk dojnë për shplarjen e trurit gjyqtarëve. Ti përdori për histori që këtu dhe shkosh të bësh kështu, këtu dhe shkosh të bësh kështu. Dhe fillon që nga sipër, në Super League, deri poshtë në sistemin e kalamajve, jepen porosira si të dalin ndeshjet. Dhe ku mos ta ndodhin e pastaj na vi dhuna fizike mas dhunës psikologjike që i bën gjyqtarit. Pastaj unë ngarkohet me shumë presion gjyqtari. Po pse kur na shkon na mand një ndeshje, jemi ka mbajt ndeshje të mira, tjetri ka mbajt ndeshje të mira jashtë. Pse s'flasin për presion këta kur shkojnë jashtë? Pse zhvishen nga presioni? Aty duhet ishte presion profesional. Kur gjikosh ekipet tuaja me peshë, duhet ishte presion profesional. Kurse këta flasin edhe për presion dhune. Dhe presioni i dhunës është këtu, se gjithë sistemi e mban dhunën të ngritur. Biles mos themi që nëpërmjet dhunës ne ndihemi sikur e meritojmë këtë lloj futbolli. Aqë tepër që në futboll shpërthen. Zotria, sa futesh Jona dhe profesori. Situatë dëshpëruese më duke dhe pamjet, do të thonë kisha pamjet, isha akoma në Europa League kur pash Simeonin që e nxorin dhe penalizuar me 4 ndeshje vetëm se kontestoi pak atë. Ndërsa këtu që do të thënë nuk duhet të bëm palas as me sistemin ose sigurisht është i dëshpëruar të thash situata sepse tha dhe profesori që është janë hallka ose është zinxhir dhe nëse prishet një pjesë e zinxhirit çdo gjë degradohet pastaj. Po dhe lojtarët ti shkoj kur e kanë shok arbitrin ta tresh njëri këtej tjetri andej nuk shkon. Dhe arbitri pastaj kur anon njëri këtej njëri andej nuk shkon. Kështu që nëse tha profesori sepse po luhet me futboll dhe unë po e bëj këtë pyetje sepse do të luhet nëse ne nuk shohim futboll të pastër ose të paktën argëtim, njerëzit tashmë janë aq të lodhur nga përditshmëria sa nuk e imagjinoj se duan të shohin këto lloj pamjesh. Vetëm argëtim. Një goditet një trajner, pastaj një tjetër sulmohet. Unë dëgjoj vetëm kështu. Nuk e imagjinoj dhe të vazhdojmë në futbollin shqiptar. Manush, lutem. Po. Se thakëzimi që e sulmuan deputetit. Me 5 do përfundoj. Çdo deputet, kushdo qoftë, do të thënë është një personalitet, është një figurë që e shikojnë me një sy tjetër gjithë njerëzit janë. Dhe ju besoj keni që si mas jush kemi bërë shpikjen e që ai qelloi me çakmak dhe shau. Po ku shkoi ngjarja, domethënë u vërtetua që u gjyt me çakmak tani dhe ka erdhur Erion Braço çakmaku? Janë persona zyrtare që janë prezent aty, që kanë relatuar me shkrim. Ju s'keni parë kur president dhe kur njerëz tjerë të sportit kanë dhunuar arbitrat dhe s'keni fol fare. Po tani mos flasim edhe për deputet, edhe për Erion Braço besoj rasti dhunës. Ai është çfarë lidhje ka me njerëz të sport. Përmend emra fare, flas një deputet. Erioni se ke parë dhe deputet tjerë që kanë bërë po gjëra më të këqija. Që i kemi thënë. Arbitrat filluan të dhonin intervista. Pastaj ka një gjë. Këtë temë që hapet ti Manush. Tolerimet, stadiumet bosh edhe dhuna.
Si zgjidhet në studio televizive, zgjidhet kjo? Patjetër që jo. Atje ke vendi ku ishin ata në asamble. Në asamble, kur bërë para 2 muajsh. Që nga Sinani Driz, dhe këtë tjerë, qërë thanë në asamble? Njëri qurqua e tha sa topa do ndahen. Nuk e di, do më dhe njëri që doli atje një zë, a kupton ti që kur në asamble ata heshtën gjithë dhe kemi pranuar gjithë dhunën, kështu që mos flasin kot, ne po presim që të marroj kampionati, si të do vazhdoj tjetri, mos më keq, ose nuk t'jep shpresë. Do shtim dhe 3 Gzim, duhet t'jemi shumë të kujdeshëm në këtë drejtim. Edhe për Sinani Drizin, unë thash qëfar kisha në kujtesën time dhe në opinionin tim dhe qëfar ndodhi realisht dhe si heqja si presje. Dhe me keqja akoma është që edhe sot, që nuk është njerëzore, për shpike, thoshte që këtë djali, thoshte, ka ardhë kalos kumar në loto në Vlorë, dhe i ka borç dhe erdi për të rraura i pronari lokalit, që aji djali, që kjo e njef kush është aji ansori, nuk futet në herë lota, është mësus në shkollë të mesme në Fjerë, dhe tani mundi pranosh të, e shumë e rëndom dhe pa pranushme, të lutem të ashtë, mos në prej. Nuk jemi aty ta, jo. Para se të luke më vjolla. Njërë, zoti Kastrati, jo çdo krahasim është i drejtë, bile kur krahasimi çalon, nuk duhet bërë fare. Nuk mund të bësh krahasim me atë që ndodhi në ndeshjen Barcelona me Reali, sepse publiku atje nuk ka asnjë lidhje me nivelin kulturor të publikut tonë. Edhe ku është Spanja, vetëm muzeume sa ka Spanja, ne nuk kemi lumenj, liqene dhe male. Është tjetër kultura. Kur thash që gjyqtarët tonë nuk punojnë në trysni, nuk kam parasysh vetëm përgatitjen psikologjike. Kam parasysh dhe përgatitjen e tyre kulturore. Unë do isha gati falas të merja më pyetje, ata t'i bëja teste psikologjike. Ju e një gjyqtari vjetër, po kë kemi pasur gjyqtarëne? Sami Kotheren, profesor matematike. Keni në i profesor matematike ju dhe? Drejtori shkollës Petronini Luarasi. E kam pasur dhe unë profesor, kam bërë stazhin atje super matematika Arsen Hoxha me 2 fakultete. Edhe të tjerë gjyqtarë, si që keni qenë edhe ju, nga Shkodra, nga Vlora, nga Korça, nga Tirana. Unë nuk kam gjë personale me asnjërin nga ata se nuk duhet bëhem gjyqtar. Nuk kam këtë intencion, nuk kam këtë objektiv të jetës time. Po shumë nga ata lëmë për dëshiruar nga mënyra se si sillen në fushë, nga mënyra se si komunikojnë me lojtarët, nga mënyra se si komunikojnë me stolat e trajnerëve dhe të stafeve. Unë jam me atë që thot Gzimi e preku dhe redi. E keqja këtu ke ne është nga koka. E qoftë se kolegjumi i gjyqtarëve varet financiarisht nga federata, ju jeni njerëz paliri. Ju jeni njerëz të komanduar. Shikoj, një nga akuzat që i bën demokracisë në Rusinë e sotme, është fakti që gjykata kushtetuese vare nga presidenti, nga Jelcini, i preu rrogën ai edhe kryetari i gjykatës kushtetuese dha dorëheqjen. Qofse ju s'keni pavarësi financiare, duhet ta kërkoni. 90% të shoqatave, zoti profesor, varen nga federatat, që ta dish. Ta mbaroj unë, pastaj ju mbani opinionin tuaj. E dyta, duhet dim kush janë këta njerëz që rekrutohen për të bërë gjyqtar. Çfarë të dhënash kanë këta që rekrutohen për të bërë gjyqtar? Cilat janë motivet që këta duan të bëhen gjyqtar? Sepse, në qoftë se ata janë njerëz pa formim, pa integritet, pa vlera morale dhe besueshmëri publike, s'kam pse bëhen ata gjyqtar. Ka plot djem dhe vajza që mund bëhen gjyqtar. Pse gjyqtarët tanë nuk e morën dot stemën e FIFA-s? Pse i refuzoi organizmi evropian? Testet, janë testet e famshme. Pse na ka ndodhur vetëm me 2 lloj gjyqtarësh? Gjyqtarët në gjykatën e Strasburgut për drejtat e njeriut, gjyqtarët shqiptarë vajtën 2 palë, nuk fituan, gjyqtarët e futbollit shkuan për të marrë stemën, nuk fituan. Ai që kanë krah, kush e përzuri? Ai është fashionista e. Kush e përzuri? Ai merret me modë, nuk ka. Kush e urdhëroi që ndeshjen Partizani Gjirokastra ta nxirrte barazim? Ja ta thot këtu ai. Dhe kur fitoi Partizani 2-0 e hoqën. Stop.
Kam dhe një mesazh. Kam dhe një mesazh, lutem. Kam dhe një mesazh, jo për ju. Për Zotin Duka. Gjithë bashkë ka problem. Kamera atje. Zoti Duka. Atje është kamera? Zoti Duka, po ta thot për parim Kabo. Titaniku mbytet kur je duke pirë shampanjë, sepse nuk e shef që po të vjen icebergu. Ti po e mbyt federatën dhe shumë shpejt ti do ikesh sepse do thritesh nga organet e drejtësisë. Stop profesor se na të shmënde. Joana, shif që ditë i ka ardhë? Kujtoj do bëjë qef, erë dhe këtu gjete halë. Jo, në fakt e dhja se i kisha parë lajmet dhe i kisha parë këto të rejat për arbitrin, po. Por ama nuk i kisha parë pamjet dhe ishin me vërtet të shëmtuara. Dhuna është diçka që po na e prish kampionatin tonë të futbollit. Por ama mendoj që të... A më të bukur në Ballkan. Po dhe në Europë, në kampionatin Europian, ka probleme të tilla. Se po thoshit edhe për ndeshjen e Barcelonës me Realin, unë pa ta lexu diku që dhe Lionel Messi kishte reaguar ndaj gjyqtarit në dhomat e zhveshjes. Nuk e di e keni... Çfarë lexo ti më? Si keni lexuar ju? Shqyqysh i ka të përgatitur, sot? Po, pas ke marrë zgjatë. Mesazhin më të bukur që more tani, se ka Ku shpyt për Lionel Messi në Spanjë. Po atë e thriti gjykata për evazion fiskal, rrezikoi të dërnohet 3 vjet burg. Po a e diti që babai Steffi Grafit ka bërë burg për evazion fiskal? A e diti që presidenti Bayern Munich Po kush pyet jashtë se je Messi më? Vetëm në Shqipëri mund të mendosh kështu. Joana, jo, a e din ti? A e din më vajzë dhe gjitho që ish presidenti Federatës Futbollit Brazilit u dënu më burg. Pse? Sepse fondet që i kishin shkuar për kampionatin i qojnë në një televizion ku kishte aksionet e veta. A e kupton ti se qëfar parimesh ka futbolli? Këtë drejt përso, ajo me shampanjë për kjo shumë të tani. Duhet t'i informohet. Po, tani u atë kur jetë të për shampanjë. Joana, të ludhem, mesazhin më të bukur që ke marrë këtë pjesë parë, ma lezo qik? Live jemi live. Jo, mesazhi më i bukur që nga marrë këtë pjesë të parë është që janë bërë shumë e bukur sot. Ama fillove. Ama ai që ta ka nisë që ke lodhë shumë. Ai që ke lodhë shumë. Vetëm aty mos i prano friend request çfarë shko. Mirë, do dëgjoj. Do dëgjoj se dhe javën e parë nuk më gënje. Ka dashme që Jeminit ka shkuabim atje. E ka kërku publiku Joanën sot dashur miq dhe e ka kërku me një piruet. Këtu, dorën këtu. Hajde, bëj vetë piruet, ku të arion do të tymi, po bëj kjo... Apo, doli. E Jemini ka një alë, po Jemini. Tani, drove që... Ip të jo. Jo, mos e mirë është... Mbyllë qik pjesën si e mbyllë pjesën ti, se kem su tani të bërë qik televizion. Si ta mbyllim pjesën, neve? Shifemi pjesën tjetër me të reja të tjera. Shi, komplimenti. Si du kjele? Më pëlqen në fakt. Pëlqen u mbyllë? Jo, më pëlqen vajza shumë, Po, kjo mbyllë. mënyrë se si po e bën ti këtë atmosferën të, sepse vajzat nuk janë vetëm për të zbukuruar sportin. Hajde Jemini shpejt, hajde bëjmë mbyllë. Hajde Jemini bëjmë mbyllë. Nëse e bën dhe Jemini një piruet, jam barazi pra. Pirueta, sa pirueta ka bërë se punore? Jo, mendoj që pirueta ime prapë shumë e bukur se Jeminit. E objektizove shumë femrën. Ama le tani. Seriozisht? Po seriozisht. E mbyllim pjesën kthehemi mbas 1 minutë me piruetën e Jeminit dhe me 3 të fundit. Shifemi. Hajde, qëndroni.